Ka nisur edhe në qytetin e Lezhës vaksinimi të moshuarve. Kryeministri Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu kanë ndjekur nga afër nisjen e këtij procesi dhe deklaruan se shumë shpejt do të vijë dërgesa tjetër e vaksinës nga Pfizer. Kemi arritur mbi 15.000 vaksinime, 12.000 janë stafit mjekësor, çdo ditë bëjmë rreth 1.000 vaksinime dhe besoj që do ecim akoma më shumë me ardhjen e serive të tjera të vaksinave që presim, qoftë nga Kovaksi, që besoj dy javët e para do të ketë ardhjen e serisë parë, edhe gjithashtu edhe nga Pfizeri, ku data 15 do të jetë ardhja e dërgesës tjetër të Pfizerit, rreth 8.000 vaksina, ndërkohë jemi duke kombinuar punën edhe për dozën e dytë. Deri më tani kanë ardhur nga kompania Pfizer 31.590 vaksina. Qeveria shqiptare ka një kontratë direkte me këtë kompani për marrjen e 500.000 vaksinave anti-Covid. Brenda datës 10 mars pritet të vinë edhe vaksinat e para nga programi Covax. Me ardhin e këtyre 14.400 dozave pritet të nisi edhe vaksinimi i arsimtarëve.